Vajza e axhës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, më mirë thonë edhe nga ana tjetër motra e Aliut radhiyallahu anhu. I thotë ja Rasulullah, kërkoj prej teje të ndërmjetësoj. T'i marr nën besën teme, nën mbrojtjen teme dy familjarë të burrit tim. Pasi që Mekja çlirohet, Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem pastrohet dhe fal namazin e e çlirimit, që kështu njihet në historinë islame Salatul Feth, namazin e çlirimit që e fal 8 rekate, 2 nga 2, e që më pas Ummu Hani Vajza e axhës së Pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem, më mirë thonë edhe nga ana tjetër motra e Aliut radiallahu anhu, i thotë ja Rasulullah, kërkoj prej teje të ndërmjetësoj, t'i marr nën besën teme, nën mbrojtjen teme, dy familjarë të burrit tim. Kjo tregon rëndësinë dhe rolin e familjes së burrit tek muslimanët. Me kuptu me kuptu rolin dhe rëndësinë e familjes burrit. Çdo gru, çdo besimtare me kuptu një realitet tillë. Mekja ka pas plot njerëz tjerë. Por kjo me autoritetin e saj që ka pas, Si vajza e axhës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, si një familjare e afërt e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, ka shfrytëzuar autoritetin e saj për familjen e burrit të saj. Nuk i tha s'e kam kurgjo familjen e burrit. Shumë ka dallim me thonë s'e kam kurgjo familjen e burrit dhe shumë ka dallim me thonë s'e kam s'është gjak jem familja e burrit. Është e vërtetë se e ka prej një familje tjetër. Këtë po e tham ngase kohëve të fundit po përzihet sheriati me edebin, me terbijen. E disa nuse të reja, duke dashtë m'i hik përgjegjësisë dhe rolit që duhet me bartë ata, përdorin terme sheriatike që me i hik përgjegjësive të veta. E thonë familjen e burrit s'e kemi gjak, s'e kemi ne obligim me i bo sajgi familjes burrit që s'e kemi gjak, s'e kemi ne obligim me i bo respekt vjehrrit e kunatit, e filanit, e alanit, se s'i kemi asgjo ato. S'i ke asgjo me gjak, është e vërtetë. Ama edhe burri jot s'e ka asgjo me gjak babën tand. Po i thot babgjysh dhe i bën respekt. E as vllain e asaj, e as mikun vllain e grus s'e ka kurgjo me gjak, po kur vjen ja ban darkën deri në gjumë, që themi na shkupjançe. Dhe nëse burri dhe gruaja më mirë thonë, duhen mes vete, ato hatri kësaj dashurie duhet të respektojnë edhe familjet e njëri tjetrit. E nëse një grua hakikat e don burrin e vet, e respekton edhe vjehrrin e vet. Nëse hakikat e don burrin e vet, e respekton edhe vjehrrën e vet. E nëse hakikat ka vendos me ardhë me jetu me një familje, ajo ka ardhë nuse. S'ka marrë nuse ajo. Se disa të ri në zamanin tonë kina nisë sa me marrë nuse jena tu dhonë djem. Shkon e kanë tjetër, del edhe me harron familjen e vet. Kjo dallash është. Na hanedan kina marrë nuse, s'është rendi me dhonë djem, djali nuk shkon nuse. Nusja vjen nuse, le ta kuptojnë këtë të ritë. Ani do të ri prej gabimeve të mëdhaja që ndodh edhe emrat i ndrojnë masi fejohen. E shkruan emrin e vet, emrin e nuses vet, masanej mbiemrin e vet. Thu se kjo është djali kësaj. Se njeri e shkruan Muharrem ibn Rushdi Ismail. Kështu është rregulli në sheriat. Muharremi i biri i Rushdijës i familjes Ismaili. Jo ki me shkrujt Muharremi i biri i filanës i familjes filan. Me të vërtetë këto janë shumë momente prekëse dhe që të neve duhet me reflektu Ummu Hanin qëkëtë tollovi, hala gjendje lufte ka në Meke, henës Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka m'i shpall fletarrestet e veta për njerëzit. Që janë të kërkuar të gjallë ose të vdekun, për m'i vra, ku t'i gjeni, thot vritni, nëntë veta, henez do shpallen fletarrestet. Umu Hani shfrytëzon këtë rast me ndërmjetësu për familjen e burrit të saj. Me kuptu se një gru kur vjen nuse te një familje, ajo ka ardhë me jetu ma aty, ajo është bo pjesë e atynve ma, nuk është jabanxhike aty. Dhe familja e saj është familje ku ka ardhë. Dhe lidhet me atë familje. Vallahi një ditë me një mexhlis jam habit, ku ka mri derexhja jonë, që përmendën një rast ku një babë në ditën që e ka përcjell nuse bijën e tij, i ka thonë bijës vet, masi kanë hip veturë nuse, e dini te na adetet si është, i ka i është afru bijës vet në veturë, ka thonë çikës vet, çoje dullakin pak, Kqyre babën si? Po baba, e qështu tu kajt u mërzita e ngrata si, o tu shku ma nuse, kqyre këtë shpije? Ma mu s'më ki babë, kjo shpi nuk është më e jotja. Baba jot është filani, shpia jote është ku je tu shku te burri jot. Këtu ma harroje se kthehesh. Hajde dhe marë të koftë i ka thanë. Ha? U dhe marë të koftë i ka thonë bija ime. Respektoje vjehrrin tënd, respektoje burrin tënd. Jo m'i thonën, kqyre baba kush ta prish, këtu jam une, ti këtë ven shkelma, ti të une më njere. Për qatë nejna, masnej vim, ankohemi, i ka fajet dhondri, i ka fajet vjehrra, i ka fajet filoni, jo ve fajet ti ki, o burrë. Ti ki fajt. Se është prish reni i burrnisë, është prish reni i islamit, është prish reni i edebit, terbijes. Kush i flet bijës vet për vlerën e vjehrrit, për vlerën e vjehrrës, për respektin. Andaj t'rejat nuk dinë as vjehrr, as kunat, e as vjehrr, as kunat me respektu. Pse s'e ndin veten se janë në familje të vet dhe gjithë ata s'i bëjnë për pesë pare. Sinqerisht, nëse dikush e sheh se gabim jam këto, se diku ja ndëgjova një zo, mirë është të më replikoje. Bash du me ditë nëse jam gabim. Hajde me shumë zemërgjerësi, ka me thonë, ma ban hallall, vallahi se unë jam gabim. Se një ndoshta unë i kam do mesele të vjetra, i kam starovremski me ato hoxhallarët, pleq që i kom mësu, ndoshta jam demode, jam mod 1982, jam kupta. Ka mundësi, s'jam in, s'jam online, s'jam në rrjeta, s'jam bo update. Se gjitha këto lëshime reflektojnë pastaj në shoqërinë tonë. Disa herë e kqyra komentin e kësaj kush është Hamawejn. Qysh mundet kjo gru n'këtë tollovi, n'këtë gjendje luftarake, me i dhonë përparësi familjes burrit saj. Çka e shtini? Ajo ka pas edhe familjar tjerë. Ka pas edhe familjar tjerë në Meke, për cilët ka mujt me ndërmjetësu për ata. Kjo ndërmjetësoi te Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem për familjen e burrit të saj. Ai bash merr çudi e kum lexu ndoshta edhe më herët këtë rast këtë ndodhi se ne kum se ne kum kap këtë moment dhe këtë realitet që Ummu Hani radiallahu anha ndërmjetëson për familjen e burrit të saj. Të shpesh do gjëra na duke dash me mshef epshin ton i mshefim mas islamit. Shumë ka dallim me pas obligim, diçka shumë ka dallim me pas insanllëk, me pas muslimanllëk për diçka. Këtë po e tham në veçanti për të rit që martohen e nuk e kuptojnë realitetin e familjes së burrit. Po edhe burrat s'e kuptojnë realitetin e organizimit të jetës bashkëshortore dhe familjare. Me u ul, mu marrë vesh me atë domaqinkën e vet, me thonë pi sot kjo është shtëpia jote, kjo është familja jote. Na jemi pi sot gjak jot, na jemi pi sot namuzi jot. Sot namuzi jot është pragi jem. Ma shkele pragin dallash ti ose dikush tjetër e ke shkel namuzin tënd. Nuk ka më te baba jot. Je pjesë e jona e jemi pjesë e jotja.